7 parashikimet e frikshme të Baba Vangës për vitin 2024 dhe atentati ndaj një lideri të kolapsi ekonomik. Baba Vanga, e cila thuhet se parashikoi 11 shtatorin dhe Brexit, ka parashikuar disa lajme të frikshme për vitin 2024, e njohur ndryshe si Nostradamus i Ballkanit, besohet të ketë pasur vizione aq të forta sa 85% besohet se janë të sakta. Thuhet se Baba Vanga ka fituar fuqinë e saj pasi humbi shikimin gjatë një stuhie vdekjeprurse kur ishte fëmijë. Mistika parashikoi sakt tragjedinë e Çernobilit, vdekjen e princeshës Diana dhe shpërbërjen e bashkimit sovjetik. Ajo ndrojet moshën 84 vjeç në vitin 1996, por disa nga parashikimet e saj kanë dalë vërteta që nga vdekja e saj. Miror ka renditur 7 nga parashikimet e saj për vitin 2024 për pjekjet për atentat. Baba Vanga ka pasur një vizion që presidenti rus Vladimir Putin do të vritej nga dikush nga vendi i ti vitin arsëm si pas Astrofem. Kremlini ka mohuar vazhdimisht spekulimet se Putini ka kancer dhe ka hedhur poshtë pretendimet se shëndeti i tij është përkeqësuar. Sulme terroriste do të shtohen në Europë. Baba Vanga ka bërë një parashikim rreth armëve shkatruese. Ajo pretendon se një vend i madh do të kryejë teste apo sulme të armëve biologjike vitin e ardhshëm. Ajo parashikoi gjithashtu se terroristët do të kryejnë një sulm në Europë. Krize e madhe ekonomike. Baba Vanga tha se do të ketë një krizë të madhe ekonomike që do të ndikojë në ekonominë globale vitin e ardhshëm. Ajo theksoi disa faktor kontribues si rritja e niveleve të borxhit, tensionet e mëtejshme geopolitike dhe zhvendosja fuqisë ekonomike nga perëndimi në lindje, ngjarjet e tmerrshme klimatike. Ajo ka parashikuar se do të ketë ngjarje të tmerrshme të motit dhe fatkeqësi natyrore vitin e ardhshëm. Sipas parashikimit do të ketë një ndryshim të orbitës që zakonisht ndodh për një periudhë të gjatë kohore. Megjithatë, nëse kjo ndodh për një periudhë të shkurtër kohore, mund të shkaktoj probleme duke përfshirë edhe rritjen e niveleve të rrezatimit. Sulmet kibernetike. Baba Vanga ka parashikuar gjithashtu se do të ketë një rritje të sulmeve kibernetike, pasi hakerat avancuar do të shikojnë drejt për drejt infrastrukturën jetike si rrjetet energjisë dhe impiantet e trajtimit ujit. Ajo parashikoi se kjo do të çojë në një kërcënim të sigurisë kombëtare. Zbulimet mjekësore. Baba Vanga ka parashikuar edhe disa gjëra pozitive në fushën mjekësore, ku si pasaj do të ketë trajtime të reja për sëmundjet e pashërueshme duke përfshirë Alzheimerin. Ajo tha gjithashtu se do të ketë një kur për kancerin në vitin 2024. Revolucionet teknologjike. Baba Vanga ka pasur një vizion se do të kishte një përparim të madh në llogaritjen kuantike. Është raportuar se llogaritja kuantike po përparon me shpejtësi dhe mund të zgjidhë problemet më shpejt se kompjuterat tradicional. Nëse kjo ndodh vitin e ardhshëm, inteligjenca artificiale do të përshpejtohet edhe më tej.